Pas përplasjeve me sekretarit të Partisë së Lirisë Ilir Meta dhe kryu të SPAK-ut Altin Dumani ka reaguar edhe ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Në një reagim në rrjetet sociale, ambasada e Shteteve të Bashkuara shkruan se qëndroi në krah të institucioneve që gëzojnë mbështetjen e qytetarëve shqiptar dhe profesionistëve të drejtësisë që respektojnë ligjin. Përshëndesim dënimin nga KLP të sulmeve të drejtpërdrejta dhe të tërthorta kundër SPAK-ut në ditët dhe javët e fundit. Do të vazhdojmë të qëndrojmë në krah të shumicës dërmuese të qytetarëve shqiptar që mbështesin institucionet e reja të drejtësisë dhe rolin kyç që ata luajnë në demokracinë e Shqipërisë. SHBA qëndron në krah të profesionistëve të drejtësisë që respektojnë ligjin dhe do të mbështesë të gjithë ata që kërkojnë të japin fund pa ndëshkueshmërisë. Edhe ambasadori britanik Alistair King-Smith reagoi lidhur me përplasjet Meta Dumani, ku shpreh mbështetjen ndaj SPAK-ut. Mbretëria e Bashkuar shpreh mbështetjen për prokurorinë e posaçme të Shqipërisë SPAK dhe përpjekjet e saj etike për përmirësimin e llogaridhënies dhe për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë në interes të të gjithë qytetarëve shqiptar. Diplomati britanik shprehu edhe angazhimin e Mbretërisë Bashkuar për të ofruar asistent shtesë dhe ngritjen e kapaciteteve për punën e SPAK-ut në përputhje me memorandumin e mirëkuptimit të nënshkruar nga kryeprokurori i posaçëm Altin Dumani dhe Agjencia Kombëtare Kundërkrimit, si dhe hetimet e përbashkëta me agjencitë e tjera lisbatuese të Mbretërisë Bashkuar.